Përshëndetje nxënës të dashur. Jemi së bashku në lëndën gjuha shqipe. Klasa e 4. Tema e ditës së sotme është folja. Zgjedhimi i saj në kohën e tashme. Le të ndalemi fillimisht tek fjalët kyçe, të cilat do të përdorim në këtë orë mësimore. Folja, tani, koha e tashme, zgjedhim, veta, numri. Le të ndalemi fillimisht tek njohurit që ne dim për foljen. Folja quhet ajo pjesë e ligjëratës që emërton një veprim ose gjendje. Folja është pjesë kryesore e fjalisë, pra një fjali nëse nuk do të ketë folje, atëherë ajo nuk ka kuptim. Ndryshimet që pëson folja, si pas vetës dhe numrit, quhet zgjedhim. Rikujtojmë, folja ka vetë, veta e parë, veta e dytë dhe veta e tretë. Ka numër, numri njëjës, dhe cilët janë tre vetat, dhe numri shumës, dhe cilën janë përsëri tre veta. Kemi kohën e foljes, koha e tashme, koha e ardhme dhe koha e shkuar për të cilën ne në mësimet që do të vinë, do të mësojmë dhe ndarjen e tyre në të pakryer dhe në të kryer të thjeshtë. Gjithashtu, kemi dhe zgjedhimin. Foljet e zgjedhimit të parë janë foljet të cilat në vetën e parë, numri njëjës, koha e tashme, mbarojnë me J. Pra mbarisa e tyre është J. Kemi foljet e zgjedhimit të dytë, janë foljet të cilat në vetën e parë, numri njëjës, koha e tashme, mbarojnë me bashkë kontingullore. Kemi dhe foljet e zgjedhimit të tretë, të cilat janë folje, ku në vetën e parë, numri njëjës, koha e tashme, mbarojnë me bashkë tingullore. Kur folja është kohën e tashme? Folja në kohën e tashme na tregon një veprim që ndodh në kohën kur ne jemi duke folur. Pra, ndodh tani, në këtë moment, ndodh sot. Për shembull, po punoj, po luaj, po mësojmë, dhe të tjera si këto. Le të marrim së shembull një tekst për ta ilustruar këtë. Ana shkon rregullisht në bibliotek. Bashkë me shoqen e saj, Dean, ato po dorëzojnë disa libra. Vajzat po kërkojnë për të lexuar një novel. Unë të sugjeroj librin Patinat e Argjenta, i tha punonjësja e bibliotekës. Shohin foljet të cilat ne i kemi bërë me ngjyrë të kuqe. Shkon, dorëzojnë, kërkojnë, sugjeroj. Kur ndodh veprimi? Pra veprimi në këtë rast ndodh në të tashmen, po ndodh në këtë moment. Ana po shkon tani. Ato po dorëzojnë tani. Vajzat po kërkojnë në këtë moment një libër me novela. Dhe punonjësja e bibliotekës po ja sugjeron tani. Pra veprimi ndodh në kohën e tashme. Le të shohim zgjedhimin e foljeve në kohën e tashme. Kemi marrë si model një folje për secilin zgjedhim. Shohim dhe mbaresat përkatëse në të gjitha rastet. Në rastin e parë është marrë folja punoj. Veta e parë, numri njëjës, koha e tashme është unë punoj, mbaresa J. Ti punon, mbaresa në, ai, ajo punon, mbaresa në. Ne punojmë, mbaresa i më. Ju punoni, mbaresa ni. Ata, ato punojnë, mbaresa i në. Marrim një folje të zgjedhimit të dytë për të cilin thamë se janë foljet që mbarojnë me bashkë kontingullore. Kemi marrë si model foljen mbjell. Unë mbjell,
ti mbjell, ai ose ajo mbjell. Në numrin njëjës nuk kemi mbaresa te këto tipe foljesh. Ne mbjellim mbaresa im, ju mbjellni mbaresa ni, ata ato mbjellin mbaresa in. Shikojmë një folje të zgjedhimit të tretë, për të cilin thamë se janë foljet të cilat në vetën e parë, numër njëjës, koha e tashme, mbarojnë me zanore. Në rastin tonë, kemi marë foljen pi. Unë pi, ti pi, ai, ajo pi. Edhe këtu, tek zgjedhimi i tretë, nuk kemi mbaresa për këto tipe foljesh. Ne pimë, mbaresa më, ju pini, mbaresa ni, ata, ato, pinë, mbaresa në. Ka ardhë momenti që të ushtrohemi në disa ushtrime të cilat na përvetësojnë më tepër njohurit që ne morëm. Plotëso fjalit e më poshtme me foljen lexoj dhe hap. Atëherë, unë lexoj, ndërsa ti hap televizorin. Atëherë, si do ta bëjmë rastin tjetër? Ti, pra jemi në vetën e dytë numër njëjës, koha e tashme, si bën folja lexoj? Bën lexon. Atëherë, ti lexon, ndërsa ata shohin televizor. Ai lexon, ndërsa ju shihni televizor. Ne lexojmë, pra jemi në vetën e parë numri shumës, ndërsa unë shoh televizor. Në rastin e parë ishim në vetën e parë numri shumës, në rastin e dytë në vetën e parë numri njëjës. Foljet i vendosëm të dyja në kohën e tashme. Ju lexoni, ndërsa ne shohim televizor. Ata lexojnë, ndërsa ajo sheh televizor. Le të ndalemi tek ushtrimi i dytë. Për shtat foljen në kohën e tashme. Sot, në klapa është folja ishte, një ditë e ngrohtë pranvere. Nuk është se nuk ka kuptim kur ne themi sot ishte një ditë e ngrohtë pranvere, por kërkesa na e kërkon në kohën e tashme, kështu që ne do ta përshtasim në kohën e tashme. Sot është një ditë e ngrohtë pranvere. Dielli shkëlqej. Nuk mund të thuhet. Atëherë dielli shkëlqen. Zogjtë cicëronin, cicëroni na tregon një kohë të shkuar, ne na duhet në të tashmen, atër zogjtë cicërojnë në qiellin e kaltër. Fëmijët të gëzuar luan, ne e kemi në numrin shumës, kështu që ne duhet ta bëjmë, fëmijët të gëzuar luajnë në fushën e gjelbëruar. Sa kënaqësi. Teksti që ne morëm na shoqërohej edhe me foto ku na tregohet ilustrimi i këtij teksti ku fëmijët janë të lumtur duke luajtur në një ditë pranvere me zgjelbërimit. Le të shohim ushtrimin e dytë. Krijo fjali. Do t'i krijojmë fjalin sipas kushteve që na janë vendosur. Për shembull, folja shkruaj. Në kohën e tashme, veta e dytë, numri shumës. Si bën? Atër veta e dytë numër shumës në përkon me përemrin vetor ju. Dhe në kohën e tashme ajo bën ju shkruani. Ju shkruani një poezi të bukur për nënën tuaj. Kjo mund tjetë një shumë, mund ketë shumë e shumë shumë bujtë të tjerë dhe shumë të bukur të kryuar nga ju. Folja mbyll. Koha e tashme, veta e parë numri njëjës. Veta e parë, numër njëjës është unë, unë mbyll, do të ndërtojmë një fjali. Dhe rasti i tretë është folja zë. Koha e tashme, veta e tretë, numri njëjës, ai ose ajo zë, ose mund të vendosim dhe një emër, andi zë peshk në liqen.
erdhi momenti I detyrave të shtëpisë. Çfarë do të bëni ju së detyrë shtëpie? Atëherë do të zgjedhoni foljet, këndoj, hap dhe ha në kohën e tashme. Gjatë zgjedhimit ju do të bëni veçimin e mbaresës përkatëse për secilën folje në secilën vet. Këtu përfunduam lektorë mësimore, ju faleminderit që në ndoqët, ju uroj punë të mbarë dhe shihemi sërish në video të ardhshme. Deri atëherë, miropafshim!